Senati i shtetet bashkuara votojnë për kufizimin e kompetencave të qeverisë për të mbledhur të dhëna nga biseda telefonike. Ligji i njohur si akti i lirisë vazhdon kompetencat e qeverisë, por me kufizime. Ligji zëvendëson aktin Patriot dhe është mbështetur nga presidenti amerikan Barack Obama. Ai konsiderohet si mjet i nevojshëm për luftën kundër terrorizmit. Agjencia për Sigurinë Kombëtare e SBA-s, NSA, ka mbledhur të dhëna nga biseda telefonike që prej sulmeve të 11 shtatorit 2001. Tani me ligjin e ri në vend që të mbledh sasi të mëdha të dhënave nga kompanitë telefonike dhe të internetit, agjencia është e detyruar të kërkojë informacion me urdhër të gjykatës. Computer cameras and spy on